sikur se është bërë editur, ishme sfushori njohur brazilian Silvinho, është tashmë trajneri kombëtare shqiptare dhe futbollit. Si futbollist 48 vjeçari ka pasur një karrierë të shkëlqyer, duke veshur fanella dhe klubeve si Corinthians, Arsenal, Celta Vigo, Barcelona dhe Manchester City, ndërsa prej vitit 2011 ka varur këpucët në gosht për t'ju përkushtuar trajningut. Eksperienca e parë si trajneri ishte ajo e ndihmësit të Tites te Corinthians, ndërsa në dhjetor të vitit 2014 u transferua në Milano Zicaltët për të bërë ndihmësin e Roberto Mancinit në pankinën e Inter. Në 2016 u bë sërish krahu i djathtë i Tites, këtë herë në përfaqësuesin e Brazilit, ndërsa në 2019 provoi eksperiencën e parë si trajneri parë në një klub të njohur. Ishin francezët e Lyon ata që i besuan pankinën, por eksperienca në Ligë 1 zgjati shumë pak për Silvinho, që u shkarkua në tetor të vitit 2019, vetëm 4-5 muaj pas emërimit. Më pas në majtë të 2021-shit Silvinho u emërua trajneri Corinthians, ku rezistoi thuajse një vit pasi u shkarkua në shkurt të këtij viti. Aktualisht Silvinho është i papunë dhe në pritje të një shansi për të treguar se vlen edhe si trajner, teksa kombëtarja shqiptare ndoshta do të jetë trampolinë e mirë drejt ligave më të njohura europiane për brazilianin 48 vjeçar. Ndërkohë që janë mësuar edhe dy ndihmësit e brazilianit në drejtimin e kuqezinjve. Bëhet fjalë për ish-mbrojtjen e Argentinas Pablo Javier Zabaleta dhe ish-mesfushorin brazilian Dorival Guindoni Junior, i njohur si Doriva. Zabaleta ka një CV të pasur si futbollist pasi ka luajtur për vite të tëra me një skuadër si Manchester City dhe gjithashtu ka veshur fanillet të ekipeve të njohura si West Ham dhe Espanyol. Një emër më pak i njohur është ai Doriva, që gjithsesi ka eksperiencë të konsiderueshme në Europë pasi ka luajtur në Premier League për Middlesbrough.